Zotja Gronda Lipa, është kënaqësie e veçantë që u kam sot ftuar në studio. Ne, pra. Edhe e di që do të ndajmë disa të vërteta. Të vërteta kësaj rave. Duhen bërtitur edhe duhet të ngritur zemrën. Diçojmë në qiell. Le të gërthasim. Një studiues ose një akademik futet në një punë, zhytet, i bëhen flokët, i ngrihen për pjet, haron të krijet për një javë. Po, në fakt, mua më ka ndodhur e kundërta, për shkak se jam ushtruar shumë në etimologji, mua filluan të më zbërthejnë aq lehtësisht. Gjoj me vëmendje se këti nuk i kanë rënë kot flokët e të shok. Unë jam ushtruar aq shumë në etimologji sa jam i gatshëm që të krijoj një gjuhë të re. Për mua është shumë e thjeshtë të krijoj një gjuhë. Dalipisht. Dhe kjo do të thotë çfarë do të thotë kjo? Është e thjeshtë të krijoni një gjuhë. Po, po, është e thjeshtë në qofë se dikush më paguan. Ashtu krijojnë gjithë nga 2-3 gjuhë. Unë mund të krijoj neologjizma të pafundme. Unë mund të krijoj jo një gjuhë, po disa gjuhë. Disa gjuhë, po. Sa shite neologjizma? Po, pra, varet nga çmimi i gjuhës. Kjo është parë ushtrimit tim në këtë profesion. Ka punuar për të ditë. Thashë që si ka rënë flokët kodëve.